Now I'm sitting here vacant. It's been a long time waiting. Almost forgot about patience. Staring at the sky, waiting for the vibrations. You can see the storm. Was geht ab, Leute? Mirë se vini video në re. Sot kam kallëzu se qysh me boj qatë glitch effect. Qatë glitch unë personalisht e kisha përdorur mas shumë në për music videos edhe në për vloga ku baj birolla. Është një glitch që mundesh me boj shumë shpejt, është shumë i mirë edhe domethënë nuk ki nevojë për plugin as për kur gjo me marr pe internetit, përveç se videon tonë që e ki edhe me efektet e Premiere Pro. Domethënë këtë video kena me bën Premiere Pro, nuk ka lidhje cili version. Mos t'ju marroni kohë më shumë, të bojna sa më shkurt sa më mirë. Vazhdojna me videon. Okej, unë kam dy video këtu. Hajde të pore për editujna këtë djalin që është tu knu këtu. Edhe këtë që kena me bo mas pore është me e bo qëto të Effect Controls, Scale-in 100 që mos milion që të vjetë e zeza. Ju keni me marrë qëtë video edhe keni me duplifiku. Për me duplifiku, e mani letën shtypt edhe e ngreni videon për pjetë. Tash në këtë video në duplifikuar do të marrin dy efekte. Do vazhdojmë tek effects këtu edhe do e lypin së pari Posterize Time. Do me thonë, Posterize Time i bjen mundet me ndryshu frame rate-in qësaj video. Do me thonë, video normale, lëvizje është qështo. Po na mujna me ndryshu frame rate-in sa dojna na. Për shembull, për 24 frame rate-a, mujna me bo veç 10 frame-a për sekund me i qitë. Mundet me bo qështo. Ose, mujna me bo veç 1 frame për sekund, që bjen 1 foto për sekund. 1 sekund, 2, 3, 4. Pe kuptën e esencën. Po na që kena me bo këtu është që kena me bo dikun mes 2 frame rate-a edhe 5. Mu që bëlqejke ish dikun 2 frame rate-a. Po ti mund është me provu për videon tone se qysh përshkën. E ban sa dush frame rate-a ti. Po edhe nuk kena me lon me qekaq. Ta man puna me lon me qekaq se do këtë shumë palidi. Nëjse edhe shtu su keq. Po, kena me shku të effects edhe kena me lyp strobe light. Strobe light është, e keni vrejt ka njëherë na për the music videos ku ban veç drita shumë shpejt. E që kjo e ban automatik. Më nështë për shumë me kriju një solid të bardh për zojna, edhe mja ule opacity, edhe tani me prej që ta sa herë që dënë ty, po në këtë rast strobe light të krymë pun automatik. Settings at default strobe lightit janë do me thonë me bo gjdo një sekund një flash të bardh, ape vrejni. Po na qdo kena me janë ndryshu, do me thonë kena me bo pak ma shpejt, edhe disa ndryshime të vogla. Mas pori shkujmë se strobe duration e bojna dikon 0.2. Tani shkojmë të strobe period e bojna 0.4. Do me thonë, jo qdo një sekund, po pak ma shpejt se një sekund. Edhe random strobe probability mund është me bo për shemal prej 35% e përpjet, po vorët edhe të sa dënë. Unë në këtë rast pe lo dikon 40%. Edhe strobe nuk kena me lo në operates on color only, po kena me ndryshu në makes layer transparent. Që pi bjen, bashkaje pak me bane transparent me layerin që është nërfuni. Edhe qika që. Sigurt edhe juve ju bo që shto vija e kuqe që kalëtën që ka efektit që duhet me i bo render gjithqysh se nuk ta ban play shumë mirë. E klikon enter edhe vazhdon me u bo render shpejt. Edhe që kjo është efekti. Përvrejni që është një glitch shumë i mirë që nëse i kështë bo në mënyrë tjetër në shtë kishë morë shumë kohë. Po mund është me ndryshu edhe shumë sajnë tjera. Për shembull, nëse s'don me lon 100%, me ndiku, mund është me lon opacity të videos dikon 60%, edhe blend mode me ndryshu edhe me abo darken, me abo screen, color edge ose add, edhe ka shumë funksione tjera që ti mund është me i provu që ju përshtatën videos tone edhe del shumë fort. Tani plus, mund është me e prej videon mos me dal tankohen kjo efekti se glitch i boti tepërt, mund është me prej veç frame ku po dën ti me dal. Edhe për shembull i ban diçka shumë shpejt. Edhe i hek këto tjera që janë mes. Edhe për shembull video del qështo. Tash njëtin sen e kisha bo edhe me kjerë, dhe me thonë e njëta mënyrë. Edhe tani video finale del qështo. Now I'm sitting here vacant. It's been a long time waiting. Almost forgot about patience. Staring at the sky waiting for the vibrations. You can see the storm. Ok, njerëz, ky keni tutorial shumë i shkurt, i shpejt, shpresoj që ju ka pëlqyer. Nëse të ka pëlqyer, bëni like, mos harro, edhe bëni subscribe se na të shku për 10.000 subscribe. Edhe nëse keni ide tjetër me bëna i glitch, ana sen interesant, shkruaj në koment unë e këshyri nëse është për me bëj, edhe na shihim në videon e ardhshme. Peace out.